Çmimet e naftës janë rritur sërish në tregun vendas me 5 deri në 7 lek për liter për të tretën herë radhazi brenda pak javësh. Në pika të ndryshme të tregtimit, çmimi me pakicë është i ndryshëm dhe në një prej karburanteve më të mëdha në vend. Një liter naftë tregtohet me 192 lek nga 185 lek që ishte para pak ditësh. Benzina shitet me 196 lek nga 188 lek që ishte më parë. Një karburant tjetër shet naftën me 191 lek për liter dhe benzinën për 195 lek. Që nga 15 korrikur, ku filloi dhe shtrëntimi, nafta është rritur gjithsej me 16 lek për liter, për 3 herë gjithsej, duke arritur në nivelin më të lartë që nga mesi muajit mars të këtij viti. Para se të fillonte shtrëntimi, nafta kishte zbritur në 179 lek. Operatorët e tregut pohojnë se tendenca është e lidhur me shtrëntimin e karburantit në bursë, kur treguesi plac që merret si referencë nga importuesit shqiptar, u mbyll ditën e premte me 940 dollar për tonë, që është niveli më i lartë që nga tetori i vitit 2022, dhe tendenca duket për shtrëntim të mëtejshëm deri në 1000 dollar për fuçi.